Enea është 5 vjeç. Ati dhe familje së ti i duhet të përbalen me sëmundjen e heshtur. Një vit ka që e kam zbuluar. Si e zbuluar? E zbuluar e bërë analizat për veshkat kujtës dhe rënon të shumë shpesh. A i dori diabetik. Dhe që farë thënë mjekët? Mjekët është diabetik, kam që me 400, në shtru spital dire. Kurimi diabetit kushton, prandaj dhe shoqata e të rinjve dhe fëmijëve të sëmurë me diabet, kanë vendosur t'ja rikujtojnë Ministrisë së Shëndetësisë në përmjet një peticioni. Unë dua që ilaçet duhet të rimbursohen, sepse tani më e dim që ilaçet e diabetit rimbursohen vetëm ato që kushtojnë lirë. Dhe paga që merret në Shqipëri është nën atë që duhet zakonisht. Prandaj duhet të rimbursohen shumë, sepse ka familje ku pjesëtarë që janë me diabet nuk kanë mundësi që t'i blejnë ato. Unë personalisht babai im është me diabet dhe nuk kemi mundësi që t'i blejmë të gjitha ato ilaçe, sepse ato që duhen dhe që janë të domosdoshme nuk janë me rimbursim. Dhe si ja dilim ban? Atëherë si ja dalim, duke sakrifikuar çdo gjë. Ka online. Po. Sa e vështirë është? Shumë e vështirë. Fillimi një shumë e vështirë. Ishte shtrenjtë. Kushtojnë shtrenjtë. Dhe çfarë kërkon ju konkretisht? Shteti rimbursohet vetëm insulinat, ne kërkojmë të gjitha. Si gjithë shtetet e tjera në Europë të paktën. Aq më tepër që këtu ekonomia është nuk krahasohemi fare me shtetet e Europës. Si duket, ka ndonjë shpresë mund të ketë një lëvizje? Jo, se besoj. Shpresat i kanë të vakta, por nuk të rriqen nga kërkesat, duke i risjellë në vëmendje qeverisë premtimet e pambajtura. Me 14 mendor të 2012-s u premtua rimbursimi i hemoglobinës, e cila nuk u realizua. Me 14 mendor të 2013-s u ripërtërit rimbursimi i hemoglobinës dhe sërish u zhgënjyem. Në 14 nëntor të 2014 u premtua rimbursimi hemoglobinës dhe i fishave, lancetave, ageve dhe nuk u realizua asnjë gjë. Në 15 nëntor të 2014 me pjesëmarrjen e të gjithave autoriteteve shëndetësore vendimarrëse u premtua se në listën numër 2 do të rimbursoheshin materialet dhe pajisjet mjekësore, e cila do të finalizojë në qershorin e 2015. Pse nuk doli kjo listë? Ku ndodhet kjo listë? Ku shkuan premtimet? Dita botërore e diabetit u shërbeu jo vetëm të prekurve nga kjo sëmundje, por dhe qytetarëve të thjeshtë të kryenin ekzaminime falas dhe konsulta me mjekët e spitalit amerikan. Sa vjeç jemi? 20. Do 79. Të duhet të dhe shumë amaga. Të ftuar në këtë aktivitet ishin dhe përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë, por që nuk konfirmuan as mos pjesëmarrjen e tyre.